Mirëmo patriota, mirëmo patriotesha, mirëmo ama jero pëllas dhe dardan, poshimi edhe sonte. Na i ka zgot vesht, kryeministri hoti me sytë punën, jo pëdal në konferencët, jo pëdal njësër, jo pisjes mosat sët, jo pisjes njësër, prit mas dite, prit para dite. Na i ka bo dula mazi se NATO, e moni menat maltretimin e NATO që ne abëjke, jo pi bjen sët, jo plani strategjik është për njësër, jo priti deri mas dite, jo sonte mas ores një mëjt, deri sa opat në shumë raketat. Ju në qua babik për të thujmë prapë me namshel, hajre e doftë, hajre e doftë o babik, visi shkon mirë me kalun letëzim dytë dhe ligjin për i këmbi ekonomike, me kalun, bilit pak të me kalun dhe letëzim dytë o babik, dhe na me metë më pështetë të shteti, kur na kësitët puna, na vjen për mbarusit e dera, vinë, kecin, e këputin rrymen, a i karamurati, na nële tuj o babik, s'kem pare me dalë deri poshtë, s'na i sisin rogat me konë shteti o babik, se këta i kuptoj o babik, ta se kanat problem, se këta moti kanë gjetë qipat me lira. Qipat me lirat së tërgjushit, qatë ditë që ju mbo ministra, zëvenës ministra, deputeta, babik, ta ti kanë gjithë qipat. Këta se kanë problem. Këta babik edhe 400 vjetë me kritë kotilën, qaj kanë mësë me punu, këta babik kanë rezerva. Kanë rezerva, o babik. O shifti jo në babik për 50 euro, 100 euro, kur nuk dalin dherin fund kalkulimit që kena menu, jesë në bishkull, dhëtë mi instar karteres. Në kohë krize babik, më shërta star kartela nuk bënën. Mo, për komatas për foljëm, babik, babik, dula më kanë ze, po getë kone fundit pja bojnë në shpe, se në vishat me speca djekës, po mi qesin tabasko, si po më qartë, dula më pedi, e ke po ajo është kryministët normal, që shkam të shbëtën kretë kryministët normal, a i nuk është kryministët dromal, si po ma am babika i se në vishin djekës aty me speca djekës me tabasko, babik, i vish kur pësuhet, vëm, pritë në babik, me ramushën në babik, gjizja buba, më shëj miletit, mosa, blokim, nuk pedi mas vetë për kujna mu bloku. Dje thanë jo me zonat gjelbërta, zona e kuqe, zona e kaltërt, e kaft, e zezë, sa rrit, i kam bodo farë zonash, së dula për Radio në Evropë e Lirë, tha, blokim total. Ftofet, po thamë, pa bese edhe unë e si ftofet, e di si këpa din, si ushtu i ka dula, o babik, ka din, ka njëherë që ashtu kur hanë, së në visha djekës, babik, na i spec, na i tabasko, po mbin tripa, dhe me na blokullet, na blokojnë o babik, pëse ako, që kam na bomazi o babik, bili thasht e adresit e anë, thasht, a din, bile si të farë Black Friday në menalon me shi u disjush adin a i farë zbritje o babik se një vjetë, përshamu është një jakë, mësje për cilë se një vjetë o babik,
është sigurisht ty nësi dalin televizorët, a dinë si me kredit asignojnë, jo këtë shikat babika, a dinë si dalin fotografi me Instagram, kur gjusë përnojnë vërzitin për shreja, Range Rovera, një sasjok, një për diska babik, po ka taj fjali babika ku lërës, po din mërnu, nuk din, se daj, kish bo, ap din, thash temnis që një vjetë t'i silë në rrëth e rrëth, për të shua me star kartelo babik, Black Friday, thash të kopi u si u dula, po thët jo, unë i bëja apel dullës, më shenë a babik, kisë so problem, na, so problem, ves për Black Friday, lena na një medal, me blerë se njerëzia kanë bo plane strategjike, nuk i kanë kritë kushtet, për shumë me shku në Bruxelles, në delegacion, ku pinë qonë, të tarronë pasaportat, me shku edhe me bo shopping, me shku në Amerikë, New York, me bo shopping, me shku në Berlin, për negociata, me bo shopping. Na si sajdo babik, si sajdo rrëtu sikurit. Signena o babik, s'kem pa shkujmë, na signena. Eshe, jo, këtë njavë në nësrinin, kërkajis. Ose... Kalobre lizin e rikombjes ekonomike, babik. Si te kalesh ato, babik, po hina. Po pasha familje. Po, tyve, babik, fotografin e dullës që tu, ku me të nejtë në shpik kërë të shpines, mësë me dalën punë si lizi, babik, del gjysa rogës, a dena i 80% shri mene, mja bo vetit bëllovojo, babik. Me pushu, me nejtë me të shpisë aty mi kësyrë, mu knas, po jo, kështu dula nuk vean. Bili sëtë më kujtu dhe fjale e për të mirë i Isa Mustafës, kur pa tona e mani men, kush ka sinkronisë në atë kohë, ashtë në fasi, unë doke, tara mu sharadinaj. Me kanë let me majtë shpi, kolla e mi kishë majtë dy. Spedia e ka po profa, ta shkitë kollin e vetë. Si kjo ta kompleksën edhe kollin. Kolla peti sukses shumë, babi, ka pas hypre, dalje, rem, të tash, kjo mazi se kolla. Kjo mazi se kolla, babik, po s'ka lidhe, babik, s'ka lidhe, babik, se dërruaj në natë, na du t'me dërru, babik, na e nga mësu, babik. E nga mësu, na, që është të bloko, bilit pak të më nga kalzu. Me nga kalzu, ku shkën, ku shdelën pun, ku shdelën pun, cëllat pënojnë, s'ka s'pënojnë, jo më shunë, si në premë të rëburë, mazë mos, më lehizim, tha, nora 4, blokot. Ta shë dhe për shkolla, nuk po ditë ma dhe për shkolla, sa ka me ndodhë. Kërë ministrë dirë kalzën a burë dhe, na nuk i kena fëmijë, si kërë ju e vlja, fëmija ju e babik, s'ka nevoja s'me kërë shkolla. Ata e kanë sigurt, ata babik e kanë sigurt, edhe mas 20 vjetë, ata kërë ministra, ministra këna mi pas. Që shena të nejnë, da po, vëllaj babik. Fëmija të në babik nuk e kanë inteligencën e fëmijëve t'juj. Një kanë nga babalarve, duduka, kryt e tha, du t'me mësu, librën të nkohë në dore dhe në fund kërëzis. Kalzona burë për shkolla, kalzona për shkolla. Për sistem shtetënor o babik, a vlenë pushimi pandemis veç për njës partis, që në partis thonë e tati tjetrit, së ta është drejtora dhe një bot t'juit, apo vlenë për krejt, në pas një fa rotacione, rotacioni vlenë për ata që jenë të fort. Për ata që jenë fort, në përpunat shtetë, babik, që ashtu shkom, babik, pasha familin po, për shamëll drejtori, së cëla partisi, vjen bo drejtori, a, për shamëll rotacioni shtin, veç antarët e partis, vet, antarët e partis në koalicion, këta atit, babik, rinë që aty se këta sti kap Covid-i, dhe me, këta skandrë, se këshmeri, babik. Profesori mire ka pas, me ka në lehë me majtë shpi, kolle em ti mandy. U përzi, jo, babik, u përzi në të ranë, që kjo është e përzimja, kështë të tale, babik, s'pë djetë mosen, kush s'ka kujna. Se di qështë e ka si të pikën në kryeministri, babik, i po promë të one, edhe kryetarë një odhës ekonomike, edhe gastronomëve, dhanë, total tha vdekje, babik, shkun biznisit, shkun. Po, mirë, na e kina luzikën në shqiptarit, atë ka prej këty ju, flaka i dalët. Musë, ka musën prej në gjepë, flaka i dalët, letë ka dhe dhe babik. Psaf, psaf, po njënë ma mira. Nëse kërë minister e di që ta shumë të momente je në meditime të thela për rikëmbjen ekonomike, sfidat e pandemis, për të lutëm ki konsiderat për Black Friday. Për Black Friday më nalon me medal babik, më dhe onë letësime bizniseve, se të pak nësë aty është ku momenti edhe fukareja, e ka mundësin me hi me ble parfimin e 130 euro me ble për 40 euro. Jo për najsan, ato e rrumë për shumë të të martut në rafë, që aty visë me dojnë fotografi në Instagram, dhe me kësë edhe në ku ble, s'po përmeni asë i parfima, shumë, din me emra që ju i bleni, javësit një këpuca, se këtë një universitë në komë të shumë babik. Këta i kanë sëroa pa tekst, ka 130 euro për këpuca, s'po flasëm, ka 700 euro për universitë në babik, se këta në shtotë sa boj dalin, të në dumetë, nësë që vjen e rak, ta jetë në të para. Qa, Borizia? Lëni, lëni, pa muzik, pa muzik, ja. Së më ime shune muzikë, së më ime dojnë, më se arravesh, njerës të zhikua tje për luft.
Në këmuj se Aravejsh o avik. Par dje, kupi, dje, president, ishë presidenti, thoa, së zot i veseli, ministra general dhe zepselimi, në këmuj babik, lëdhën, që ako profa? Ha, prof? Mirë broma. Mirë broma, profesor. Më bënë të vetë shka. Me kon letë, me moj të shpi, kolla jem i moj ki dy. Kështu thonë të dikur Isa Mustafa nga zyret e opozitës, nga zyret e partisë e Ibrahim Rugovës. Por sot, sot pasarësi, po sot, sot pasarësi Ibrahim Rugovës, a është kolla në qeveri apo vlla i kolës? Sot, sot, zoti Mustafa, cili është mendimi dhe opinioni i akademik profesor Isa Mustafës? Po që apo do t'y opinioni e mendimi akademik, që apo do t'y është kolla vlla i kolës? Jo, unë jam njeri qoftës. Po, e kolës, kush që apo do t'a? Jam dëshmitar i këtyne 25 vjetve zhvillime politike. Po? Edhe kom qef me mojt men, me këthy pak në bamendje, me kujtu e që ke thonë. Tash, kolla këthy thekshe dikurë, dikurë Ramush Haradinaj, si jemi sigur të Ramushit të Hashimit. E po tash, pyetja është e thjeshtë. Dikur thekshe, me kon let me mojt shpi, kolla e mi mon dy, tash kolla jo të shtë aty. Qka për ndonë me kollin? Kolla fi mon tri. Qka pi mon tri, tri banesa, po, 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 thonë, shpi, shtet, shtet. A bërë një të vetë shka? O, s'ki, o, profesor, me vetë jë mune. Po, sebe, no, po, kopë. Këto, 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 profesor, vetë june, këto, une vetë, a përshë unë i mullëm këtu, op. A përë me një qokat, më në qakë një mua një, qakë një mua një, qakë një mua një, une vetë ju përzizni. Dëtani ju përziz? Këti këni, me ka një mujë, dy mujë karantin të jështi. A petë dojmë jështi në karantin, a petë poshim. A petë vishë me nej, me kështë të divizet me ndër me pi. O, profesor. Shka po ankoj, shka me bu në mason për juve. Ka dole, qëtë, qëtë. Ja, shka me bu në mason për juve. O, qëtë, profesor, kini bo shumë, ju këna mojtë si të luma këtu 20 vjetë. Kjo 25 vjetë, se ti e pej 3% shqit babikë, që 25 vjetë si pluma t'ju këna mojtë, si të luma. Jeshe, bolu bo si të luma, jeni shnush, jeni zhënu, jeni rritë. Që 20 vjetë ma përmend një mu që 3% se a nuk e ti një shaku mjekune që shku jashtë të të ngu kon njëse trimi për gërbet. Ka dole se... Krejt për që është të komtore. Ka dole dhe profesor se po parazikom bre buri dhe vetë. Po që e dole... Shë parazikoj për bal modis... Bal modis... O, ka dole profesor, ka dole Ramushit të i kështu da pesha tha Ramushit dhe son të e jam paloj... Prita si penta staturës për garantu ka prishë, jatë ka me pa bateri. Profesor, qëtë. Qërëbe, mirëbe, profesor, kujlet... Vështë e kry, t'lutna, t'lutna. Mirëbe, profesor, letna... O, profesor, në gëm, qëtë. Mirëbe, letna mshelim. Shilani, be, profesor, së në ashtu, shtu më t'jena të mshelim. O, kina mjë mshel. Shilani, be, burë, e meritojna. Plus në sondaj... Kina mjë mshel, apo me nështë që mshel i marë? Plus në sondaj, në sondaj nuk pëdojnë me votu për LDK-n. Do me thonë, të shtu e keshë të fund pusit e keni shu partinë e Ibrahim Rugovës. E meritojmë, dhëtë me nga mshelë, me nga mshelë, profesor, pajtona. O, jëmë jë mshelë, po, mojë në menë që po tëmë fita një foli. Ngëmë, profesor, ka dole, qëtë. Këna mjë mshelë, e vënë, e zëtë këna mjë qëtë. Profesor. Falë fita. Kalon e bre, lizin, për i këmbi ekonomike, mshelë në një se dha shkohë. Shkohë në ujë. Në Kosovë, si pënove, si nuk pënove, a vëtën. A vëtën, me gajle, me halë, me dirte, me 2-300 euro, 400 euro, se o vënjeri. Bili, kalon e lizin... Shumë për propozimin. Mshilani. Falemdire shumë për propozimin i ndërru. Unë e i poshë dhe një për i shtatë u shaltu, adin më shmena që është për qëllë. E vërdet është shpori i ty dhe të pamunësej që të blje zëra për Black Friday. Adin këto knosë në komplet. Po, edhe për Black Friday. Shonani burë, me nalë shumë... Dhe me thonë, ti me blje për Black Friday, kur hitë? Po, s'ka më në kërkesa të noja, profesor, nuk me bli një shpër retrymës. Po, hitë për qëto që i kisë dubre me t'ke unë zdo. Gëm, gëm, një shpër retrymës, një televizor, Sony 500 për pres me orëthu, një jokë, një skalzova që i s'jela dhe një femë, se ku me ndosë një rritë prapë flokë, i konë flokë kasorella. E bona ta një më thujnë... E që përdo me thonë të ashtë që i ki flokë kasorella? Po, jo, vështë për tëmë që më vynë edhe një femë për mi drejtu, ta një thënë... E pas që përdo me thonë
Gëmë, po se për zinë anime, se për pajtomë, se unë për folje në namën të popullit. Shëna, ka lënë e lizin për i këmbje, mos na anashkallon i grot, burrat, babalart, motrat që përnu institucionet shtetnore, pëse nuk jenë partijës të juje se partijëve në koalicion, jo me bo dalime në rotacion, se kena mi avësit të tonat. Gëmë, të tonat. Po, po, se këto jenë shkele, babi. Kjo bjen desh me kushtetutën e venit, me kartën lidhje të drejtave të njeriut. Le, futja, në rregull. Po neve klasës punëtore dhe me na ro Covid dhe me na u rikthy, na e meritojnë, na s'lojnë na kesh kërkon. Në rregull, o profesor. Profesor, dokumentin me na dhonë me thonë për Black Friday, klasa punëtore, fukaret, muin me shku, me blej parfimin nisi në 40 euro, si asit një sero, pa mëzmi ola dhera, me mbojt në regal, na e mbojt në regal sa ty 4 vjetë. Për fotografit Instagramit, për fotografit Facebookut, e ruina për na editin dhe dhe mek, si për kështë dhe mek, ma ka bli gruja, për shumë në vjetë, atë që akumë për vjetë. Vjetë e për table, parfimin e kumë prideri, se ka editin dhe më parfimin 230 euro, pa ta marrë me 30 euro, me 4 këste, e pa ta paketu, qmimin që aty babik, stash për editin dhe, pa, thash që zoj, se ma ketesh, të më thonë, kësheraj, boni poraj, boni aj, ti të softin, ti e kështu, ti ashtu, Ideali, jasë qita ty, me të zoja, tha, ku shpia marigonë, thash ma vonë, mirë po, profesor, letrën, me në lëshu letrën për fukare, na me dojë për Black Friday, na një moni edhe njëve fukareve, ju një moni edhe bizniseve. A kryve? Me kryva. A mund në më shprej? Po shprej, jo më shprej, më po shprej një babik, ju jajni shprej, ju këtu 20 vjetë, jasë hobi në nësë ju shprej në këtë venë. Shprej, këna po, këni jetës të para, ju i një shprej, o babik, ju. I këni qitë kështë ditë më të, e, më prezër. Mister Jutoli. Herë Mustafa, shprej në zi. Se ti zërmanisht, në dinë, se ti aty me bujarë bukur me këta në Berlin, babik, ju ti zërmanisht. Herë Mustafa, shprej në zi. Bite. Shkurt edhe qartë. Hajde, shkurt edhe qartë. Se danë. Urdhën, profesor. Sekretari Lidhës Demokratike të Kosovës. Ha. Si bashkëtori Zotit Hoti, edhe si bashkëpunus, të garantoj, në emër tim dhe në emër të ti, nuk ka për juve Black Friday, s'ka për juve letër për fukare, s'ka ju dritë me po, ati s'ka më shmjullon dritë me po, s'kini me po, se nuk e meritani bre, po është resa, e mesme, po shtresa e ullë, rënjohët aristokracia, rënjohët avdullahot i dhe qeveria. A e kryve, profesor? Që kryve, pa petë foli. A e kryve? Në është pakom halio, ku e dinti. A e kryve, pëllëtëm? Për së është problem. Se rëzysh pëtëm a e kryve, a kemi shtu në e sërmo? Po, po, kam e shtu dhe diska. Qite, bus, qite, më nështë, dhe se të gjumë të nërë. Qa që në gjumë, kur në apostjetin s'ke me lëshu. Kur, marem me dalavere, pa dalavere, marem me kushtetute, pa kushtetute, gjithë që të kime në apost. Kur s'ke me të rejek fida një poli? Kur bre s'kina me të rejek bre? O, kur bre s'kina bre më jullon juve me vazhdu që shkini qef, ju pa që shkina qef, nja, se ne ati nga bu munin. Profesor, Profesor, unë e di që dula s'gudzëm i livrit pa i thonë tebis. Ta shë akum njës me dyshu që edhe bukën zinojt shpisi pëja bojnë me sëndisja djekës, me tabasku me speca djekës, ja ke njës pëja merë njërë të pëja hanë. Qa mu ke stërton këtu? Qa ki, babi, qa më ke i? Ka dole, si, profesor. Qa të thëmën e kom ongër sëndvica? Kur të thëmën e s'kom ongër sëndvica, unë e kom po të arshisme, për sëndjetin e Profesor, shumë po bonxurëm, nuk mi me vazhdu ma shumë, dëna me ndërfej. Onë e dhistë kisha përgzu. He! Një mes që shmet mu puna e presidentit babik. Alo? Alo? Regia në lini fjollim? Kallin të babik, ta akademika, qëre, babik. Pa thullirot të akademika të babik, nuk e din s'ka thullirancia. Profesor, harro presidentin. A pjas pjegën vëgëlsis time, këti një ronti. Shëm i një randre, shëm. Ti zibidije. Po. Qëka ndu dhe... O fukare, fëll.
fukare jim të gjithë në Kosovë, zoti Mustafa, se... Pa de, pa kjo dihet, pa shone në kom në shankullë. Fukare, fukare, nuk është fukare, i pëse si ka 50 euro në gjepë. Fukare, një popull është taj popull i cili në e ka shqit tarmën e vetë për interes shumë vogël. Fukare, në këtë ko, është taj milet, aj popull... Ne, se profesor, se ti e emocional, babi, kemë hinë... Hinë, hinë, që është nesra, babi, që është nesra, më shpallë në revolucion, thu... Fidan. Profesor, nese, s'po të lodhë ma shumë. Pro, s'po të lodhë ma shumë, natin e mirë, profesor. Se pres... Anise, pritet morë në të kjerët, njëra. Pres, pres, mi më këmë më safim në studio. Rëzia, a është kush me njëna, a ka një më ka një kërëzia për Zermani, babi, këse po thojnë do më shqelë ku fini a pek mas pandemis, për Hungari, Kovë, kësmet. Vazhdo, vazhdo, profesor. Vazhdo se ti inspiron zëmërat atë reja më këthy në venë, më këthy këtë atë asinik. Theu, poshtë, t'luta, t'luta. Kërëhuni, thret, gretë dë gjohet këngë qiftë e dishë. Kërëhuni, ju pretan të lovë. Ju pretan të lovë. Bite malsisë. Gje malsisë. Kërëhuni, ju pretan të lovë, thuj. Ja, se përvërgjë, ja, shtë më këtë anjo të retam të lojë, pa shka, shtë më pejtë në juve. Tha shpak pjarë, o burë, nese, se kom zotin Haradinaj. Shpak pjarë, hajtë se në Andresi pjarë. E kom zotin Haradinaj, natër i mirë, profesor, natër i mirë. Natër i mirë, natër, onë e kësaj dhe, më dhe më shmenë që shumë gaj. Natër i mirë. Natër i mirë. Lëndër me zotin Haradinaj, rëzë janë. Mirë më zotin Haradinaj. Mirë mama. Mirë mama, zotë Adinaj. Për shëndetje. Si e? Qësh e? Mirë, falënderit, ju. Mirë si ju gjoj. Mirë së na e, zotë Adinaj. Mirë, mirë së ardhëm, si thërë. Mirë si ju gjeta. Qësh pa kalëm? Mirë, ti në kryet e naltë, si krejt, burë, që shtë... Me hale, me derte, me si të farë karantinën, s'pa di, qa me thonë? Qërë, bënë më vre pak si kë Adriatiki. Afonin. Po, cili Adriatik? Kelmendi, po, Afonin, po Gjerandite kjo. E, po tash. Që shijet ti? Gjerojn e kënira, më ke pëlqym, ke fasinu zonte. E falem nash shumë. Që shfa shkën ty? I qetë, po e, mund të ishë shkën të Serbi, shumë i qetë, shumë, po më pëlqem, kur po të shone për intervjit, ta përvis. Gjani urë, gjani mirë. Jo, vëlla, në zotë Radina e kom njetë me shku Karidan Ridvani, Ridvan Berisha në RTK, du më bo rabin burë dhejot me maru një sinagog, du më kom me të fortit, du më me juve me shqiptarë his. Ja. Qa është kjo? Që është e? Me maru? Një sinagog. Qa është kjo? Tempull i hebreve. Po le zotë Radina e, këthemi të situata ma jetike, ma rëndësishme. E qashtjes. Falemderit. E vlerësoj. E, adhë më në ty, adhë që unë e vlerësoj ditë në atë zotë i Radina, ju në gjithë. Falemnash. E që është pashkan ty, a ke mujtë më rrethu për këtë dimena? Jo, bre, po, me avdullohën diska, njëva si zdojshë mi vëtu lizët, s'ka ndohë, zdojshë me amiratu ministrat e tu këtë vendimin për me nabloku. Qëka ndohë dhe bre burë dhe, qësh? Këtë djali ka marrë kry, pa t'kall që i drejtë. Du t'monallë që ka marrë i rësh. Po te, e thonë për thëmë nëllë, du t'monallë. Po t'monallë ka marrë i rësh, atër, po ndohë këtë të nëzëj, pak. Së ka diku është stofi, së ka diku monallë, së ka diku me vazhdu, si kërë një patrisë të nëzora. Të poshtë, e ti ki si the këto, që e pe komë dhe zotin Mustafa. Që si the, këtë djali ka marrë i rësh, du t'monallë. Që zoti Mustafa, ka këndërpërzgjigje, një debat, është prek, është indiniu të thellë. Profesor. Përshëndetje, Feta. Kemi zotin Haradina, i tregova që jeni prek, ndaj deklaratë e vkina si ta sot në klanë, ku i tha Abdullahotit, këtë djali tha ka marrë i rësh, do të punoj, tha pak maset, i ka zoha, që e prek, sharov të zotë Radinaj. Zotë Radinaj, lidhe i keme dhe zotë Mustafa. Qa ka thot profa? Qa urdam, profesor. Ashtë të vërtet, a? Ngo vetë. Përshëndetje o kretarë i aliancës.
Pra vet Marina Kosovës. O vet Ardh Maria. Qërë vëramo se o pasa zotën e asti rije nuk i dita seme. Adin, ma bën halat se nashtë të përna përri kalatë. Në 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 vispak zohë Ramushit, të danë. Profesor. Po, vidanë. Qërë, Enveri e të nga këshyre në Verhozaj. Profesori, kretari aktual i PDK-s. Babi, që poj, ma, tjeti që Ramushit, me bo me lëshu, të hypë në kry. Që poj, thuj, kështu. Zhdy pazarit, asha, pe bojmë koalicion, as pe bojmë. Gëm. A të karo kesë njerë që qatë më thonë e diska? Ja, kërë kërë kërë. Në gjaja, thuj, knena, duja Abdullah Hoti, duja njena, knena, del, thuj. Kërë, mu qëta shtirë ti në të të kërë. Thuj ti me president, thuj ti ashtë në gjaja të tonat. Në gjaja. Tekan. Hajde. Rofi, Dan. Kërkoj falje, zove Radinaj, për kemi shkëputje, probleme. Urno, profesor. Qam kërkoj falje, diska? Jo, unë e kërkova falje, thash patëm një problemi, shkëputje, interferime, zetandej, interferime. Po na ngujnë satelitat, antena. Po thuj në pas në sanë. Jo, që urna, profesor. Ramos, për shëndjeti, se më do këtë njime dhe pak më përkoren. Ne më konsultu më ardullojnë edhe ardullojnë ka bu me në një. Të pelqej e s'pelqej, mu asë nuk o kam interesën. Na, jaron jam, kena mi botonin, edhe na kërkën se vesim. Na që një njësta për mas, kretë ka me tëtë në tëtë. Kërës dhe me njeve nuk him. Kallëzit që aftëlloho do këtë i qëtë... Në të ministra për mas, në fond të aeroplionit kimi poshë. Profesor, kallëzit që aftëlloho do këtë i qëtë, a faktë su konë luftë, si së është komandantë, së ka mujë. Aftëlloho do këtë i qëtë, po... Qëkynë të ju, nuk... Qëtë qëtë i ati, e dëshmonë edhe agresivitetin e ti. Nuk janin të ju asë për ty, asë për Bekë, Berishën, asë adin për kësi stupë, sa thuj nëse Bekë... Kallëzoj që i Beka, thuj, me dy durë të që një kësi, thuj, dula, thuj, vish me një të shimë gazë, në vabik t'i shumë, pas t'i rëzohem, pas të sopa, pas njësa, pa. Thuj, më stani, thuj, të mësut, për masë, unë shëndrej, të jëmë. Pa, thuj. E në në mësh, që përthet që doni, shumë që ko Beka më ndullojnë, kërkon hisë. Fedan, ti përthua? O, jone, kjo shëndrimi Zodit Mustafa, Zodit Mustafa ju shtek nasi. Zotë e Radinaj, situata është të tjilë? Në beshë në morë vefë mërë, për që vej i Abdullah e tha, unë e tha e mboba, unë e tha vetë në këtë. Shko me thonë, ja, po me rrësh, edhe tha me të thonë, unë e kur du marë rrësh, kur du shmarë rrësh, kur du e që i krytë, kur du se që i krytë. Zotë e Radinaj, vjen kesh për zhëtë këtë situatë kryume. Jo, ma shë problem. Jo, s'pi marë koma shumë, i kom... Jo, e kom edhe 2-3 mua bete me Zotin Mustafa. Ka përre një isha betet. E kom isto 2 fjallë me isën, edhe në dëzgjomi, Zotin Radinaj. Po vish vete ka përre një, se kom qef mi po. Jas, mujnët se tash masat njërë nesër. Zotin Radinaj, natën e mirë. Natën e mirë. Jush. Kuparijone. A? Kuparijone. Profesor. A fole në shënë? Më së gute, bre. A veti ku përria? Jo, se po më shunë a erdin kusi, po thëtë nuk asë në zhvillim, qëndrime tonë e në të prera, nuk bashkan gjitëm një shqeveri mashtruse. Të me thonë ti mu që thash më shohen grupa? Jo, Enveri më shujti, thash akon e se thë këtë është okej, thash hajra për më thëtë që... O, Fidan. Ha? A ti kërkoj bre folje? Ja, s'na s'jel mo telefonin Ramushi. Mo përshem shtine në grup, ej. Ja, s'na s'jel. Mo zemra të thot, shpirë të kur më shtë grup. Se, ne me në Verhozin, në Hajrdin Kusin. Mo guha të rëtëllur. Këta, va vik, mu s'ki s'ka. Këtën që tonë më bune, a? Ja, s'kam s'ka, zoti Mustafa. S'ka mirë tru, rëndjetin shpirë ta? S'kem s'ka, zoti Mustafa, ju rejnot mirë, nëse këni me shtu dhe diska ma shumë. Ma bre, më bërë më se mënë qafë, e mos e kom ondra. Dona me shku në marketing, të rejnot mirë. Po mos e kom andi që e për tarmen. Nuk, s'kem s'ka bojmë, zoti Mustafa. Mota mund zoti shpirë, ti në më shbë kështu. Mos nem, profesor, mos e më shtimu me nem, me bikë, se me bo, me nem. Me bo, me janis, une me nem, zoti Mustafa. Qane ka kalën, gjësit në zemë, qane ka kalën me ma e mbabik, asë bari nuk delë pa kalën 100 vjetë, e le mos ka shenë dhëtë personit. Marketing rëzija, ndale se ta shenë, profesori, shkonë. Marketing. Marku që është ti me zhefë rëzijë.
Re se kom blau kënjum, se në stash e di që e dënë shumë re, re, në pjesën e dytë. Shkoj marketing, këthejmë e me mësafi në studio. Jo, blau kënjum, ta. Njarë, no, shkoj me marketing, edhe këthejmë e mësafi në studio. Jemi këthim pjesër mësafirë, mësafirë për sonë të e komë Glauk Kënjullëcën. Mirë mëma, Glauk, i njëse e rëdhe në emision. Mirë mëma, Fidan. Këmë pëtu sonë dhe me folë për temat e këtë në didhe, temat aktuale. Mirë po, aktualia me fundit është oferta cëdhën ja ofrej Zoti Ramush Aradinaj në Rubikon me Adriatikun. Thanë nësë mi e opin votat për president, herë dhe kurdo ato vota, ku mi avë këthy kur t'ju duen. Tëllash përzizja juj, ndaj Zotit Aradinaj. Po, Ramushi edhe një koncept të votës veresie. Do, që më kërejtë përstipje. Mirë po, unë konsideroj që për këtë tim asë që du të bëhen pazare politike, për shkak që ajo për cënën ka shumë nevoj Kosova është një qeverisje e re. Edhe një qeverisje të cilës ju ka ndërprej, letë themi jeta, në mënyrë makabre, do të jaun, në mars të këti viti. Kë më nëllë të oferta për qeverin, po du më nëllë të oferta parë publike, dherë me tani s'kemi pas oferta publike, është për folë për takime me zëvendosës edhe akës. Ju pesuni këto apë votë veresi, cëla është përzizja ju i ndaj kësoj votë e veresie. Në ashta votën e Zotit Aradinaj, mundi me marrë dhe promocion për zimë qeverisë. Lëvizja vetëvendosje nuk mendon që do t'i kemi votat e Aleancës për Armërinë e Kosovës, ashtu që t'ja votojmë Ramush Aradinajn për president. Është tërsisht e parësyshme.
Lëvizja vetë vendosë e menon që do të ketë zgjedhje në Kosovë edhe mi adhonë mundësin popullit mu shprej. Jo pse do të me bo Ramush Haradinaj në president, po për shkak që kjo është një nevojë imediate e popullit Kosovës, është, dhe të themi, në kushtet në rrethonat në cilat ndodhemi, gjëja për cilën mas shumë ti, dhe të themi, e shprejhin vullnetin e tyre qytetarët e Kosovës. Të mund, kjo është refuzim profilë në Zotit Haradinaj, konsideronis që është... Ja, në Lëviza në do se nuk kënë kur farë pazari për prezidentin. është gabim, është bile edhe nevëretshme, me thënë të drejten, duke i po prej kur u bëhe ditur se parafërsisht prezidenti tha që i mund përfundon të në gjykatën speciale, me keqë që ka në marë këta në përtakimet e tyre është se cili po bëhet president. Dhe më thonë, ka pas një farloj inflacionit presidentave, që të jafte fundit në Kosovë. Unë konsideroj që kjo është kejtësisht e panevojshme. Një president duhet të ketë Kosova, por mbi gjitha duhet të ketë një qeveri. Edhe kjo qeveri, edhe kjo mazhorancë nuk mund të zgjedhë presidentin. Duhet të shkojmë në zgjedhje, që ta kemi një mazhorancë të qëndrushme, e cila i zgjedhë të gjitha institucionet e vendit. Pra, rendi i gjërave, si që kërkon situata politike, është që spari të ketë vullnet popullit. Jo të ketë, dhe të themi, kaca gjelosje për president. Nuk është kjo situata në cilën ndodhemi. Nuk është kjo kush pi përdorë bryllat ma mirë për mu bo president. Po situata është, gjendja politike është shumë keqë, gjendja ekonomike është katastrofike, menaxhimi me pandeminë është më i keq i mundshmi. Dialogu me Serbinë ka ardhurë te një pikë kritike kur edhe vetë i dërguar i Bashkimit Evropian na sugjeron me ndryshu kushtetutën për me ia bë vendin zajednicës që me nxon kushtetut. Në të gjitha aspektet nëse e kqyr Kosovën në çfarë në gjitha dimensionet ajo që ka nashtyn të konkludojmë është që vullneti popullit është ma e domosdoshmja në këto momente për mu shprej. Pastaj vullneti popullit merë prodhon konsekuenca politike të caktuara, prodhon institucione, prodhon mekanizma, trupat të caktuar politik, cilve ja vjep legitimitetin. Po mas pari zgjedhen përfaqësuesit e popullit, përfaqësuesit e popullit e zgjedhen qeverinë, kriot e stabilizot mazhoranca, mazhoranca e zgjedh presidentin, e kështu me radhë. Po një qeveri e cila votat e veta nuk i ka 60, po synon me zgjedh president, me 80. Është krejtësisht absurde, si konstelacion politik. Kështu që do t'i hapet rrugë këto zhvillimeve të reja. E kemi situatën, vullneti i popullit është domosdoshëm, e kemi ikone pandemisë e cila përzëdit për klaritje, e kemi blokimin, e kemi balafasim me zikatën speciale e cila povrejtë që i halon i bërshlëk shumë të madhë në skenën tonë politike, e kemi bisedimet me Serbinë, e kemi kërkesat e emisarit të BE-së për ndrim të kushtetutës, e kemi deklaratat dhe armatosin Serbisë, njëtë në kohë, sot dhe kemi për e rëtë pare së ndrimin zyrtar të lomës e përfasuzën Amerikë, cila për konsideron edhe gjukatën speciale një etnike. Të e pozit këtë situatë politike, cila të nxasat për një qeveri konsensuale, një qeveri gjithë përfshirëse, dhe rësat të i kalon këto temat të mëdha, edhe të balafasohemi zyrtë të sulme që i vinë Kosovës, si nga gjukata speciale, nga Serbia dhe aktër të tjerë, që jënë dashrakes për venin tonë, deri në momentum 3, adekuat ku mundet të shprejet vullneti i popullit. Isa Mustafa dhe Abdullah Hoti po thojnë kështu. Ne nuk e dojna një qeveri të fuqishme edhe legjitime të Albin Kurtit, pa përzojnë Albin Kurtin e po bohemi na, e vetë vendosja në të na vjen mrapa, se kjena tema shumë të rëndësishme nacionale. Kjo është qesharake. Kjo është bile dhe kriminale në mendjen e tyre. Qështë i përzën i qeveri, e cila e ka legitimitetin më të fuqishëm, e cila e ka kryeministrin më të votum, pe qëtë një kryeministrin me 20.000 vota, edhe po thu, hajde një tash se,
A dhe situata politike është ndërlikume. Qysh kështu? Qfarë pozicioni politik është? Ky pozicion politik të shten me qajt prej sikletit. Dhe më thonë, është plëtsisht një pozicionin politik i papranueshëm. Po thoni kjo që ne i bojmë krejt makinacionit, ne atrathojnë avullnetin e popullit, ne eliminojmë Vjosa Osmanin, erëzojmë Albin Kurtin, e hajde tash bumi bashk. Se ja rretëm qëllimet tona, e situata politike kë ka ndërliku tek tash. E mas e kë ka ndërliku, situata politike, apo na veni për mas. Po ta shumë... Udhecat e këti populli. Kadere që pak, kjo është me të vërtit kështu dhe në vishlë dhe këja. Po të vishlë nuk është e sinqert, po të vishlë që kam posë para pregaditje, është ditë që ka me ndodhë, që ka me ndodhë? Po kjo është ajo tipike politikat e LDK-së. Qysh krejt këtu, dhe më thonë, situata e vështirë, konsenzusi, sfidat e mdhaja për para komptare, këtë janë krejt farsë në diskursin e tyre. Qëllimi i vërtet është mbajtja pushtetit. Ata me qenë saft parë, ata me udheq, edhe pse nuk fitujnë zgjedhje, edhe pse i hupin zgjedhje, ata me të rëdhu. E kur të bëhen kryeministra, ti do të mi u shku mrapa, se situata u ndërliku. Apo kupton politikën e LDK-së. Kjo është me të vërtet një politikë që du të mja kalzu venin, kësoj politike, edhe menoj që venin mas mirë ja kalzujnë qytetartë, që janë lodhë fërt, e ju ka orë të shpirti qëtu, me që të farë politike, që 20 vjetë, për arsye se këta të njëtit njerëz posë i ndrujnë pozitat. Nuk e ka ngajle ku shfitën, që ka është vullneti qytetarve, me rëndësi është në pushtet, me kompromise, me Serbinë, gjithmonë e ma ofër, marveshjet gjithmonë të utrosh, lidhet me Serbinë, deri kur na erdhi Zajednica, edhe me rëndësi ata me pas presidentin, anani votën, thëtë Ramushi, Abdullah Hoti, thëtë, onë jam udhëheci, edhe ju du të me marë mrapa, në kemi nevojë për konsenzus, këta tjertë e kanë themelu gjykatën speciale, e të akuzojnë tash, pse o themelu gjykata speciale, vetë e kanë themelu gjykata speciale, edhe të akuzojnë. Kemë nëjtë këtë tema si disanta. Pas kësi tregime edhe kësi rëfime ma perverset, indëgjën vetë në Republikën e Kosovës. Blok, a mundet me u bo, tash moj kemi ofertat zyrtare të Zotit Mustafa, edhe të Zotit Haradina, edhe të tjere për futin e PDK-s në rënë koalicionit. Bili Zotit Mustafa, shkoj sas larë par dje, sas i tha, vetë vendosit ta konkry parlamentari, të alidu edhe në Vjosën. Kryeministri i takon LDK-s, presidenti i takon PDK-s. Dje dul me një deklarat tjetër për këtë qashtje, ofertat jënë të hapëna. Konzitronës që mundet mu bani së qeveri gjithë përfshirëse për menazimin e kësaj situate, në cilën po thirën, pa prezencën e levizet dhe vendosje. A mui me pas një qeveri e cila menazion këtë situatë ku jemi futë, edhe në aspektin dërkomtarë, edhe në obligimet që kemi ndaj gjikatës, edhe marveshët e krymë, edhe zotimet që ka pa Zoti Hoti në shpinë e barë ndaj Serbisë, edhe krejtën e iniciativave, një qeveri e cila kështë më thjerë gjithë përfshirëse, pa prezencën e lëvizjeve dhe ndosje. Po të kjo sheni sa Mustafa komentatori motit, edhe me të thonë nesër botë shumë dzetër, liresh me rejoknën, se të kjo mu mërdhuj. Të me thonë, kjo a i dryshën qëndrimit politike qa që shpesh, sa që është me të vërtit, dhe të themi edhe mënyra e ti e të bërit nëtë në politikë. Kjo të më dhënë është tipike për të. Ose i përket kësaj që kështë cila pozit i takon. Qëfarë rokulli për në delë këtu Isa Mustafa? Që thëtë, kjo partia e parë, kësaj i takon, kryeministrin ne, vetë vendosja krye parlamentarin, presidenti i takon PDK-s. Kjo është një absurditet i llojit vetë. Më janë do forcave politike, kështu pozitat politike. Ajo për çka ka nevojë Kosova, është
mori këthy qeverisja e mirë, një qeverisja me legitimitet plot. Një qeverisja me PDK-n, LDK-n, AK-n, Nismen, AK-rën, edhe të tjerët në amën të konsensusit, në amën të menazimit, krizës dhe temat mbaja që kemi. A mui me pas një qeveri të slaj menazën temat të mbaja, edhe bën zhidi për temat të mbaja, pibi shkurt e shqip, glok, pa limizem e vendosje. Po ta garantoj, që me bo mu bo kjo, qkjo që pëthutit, qkjo qeverisi, e qëti lëvi. Unë menej që skandalet si vjedhja thesarit, vjedhja e agjencisë të veterinës edhe të ushqimit, kanë me ndodhë edhe ma shpesh. Ta shpëndodhin qdo një muj, qdo 2-3 javë, kam u shpeshtu aja. Pse? Se këto qeverisje i kemi po në Kosovë. Qytetari i din këto qeverisje, qka kam prodhu? Kam prodhu supermilionera, kam prodhu korupcion, kam prodhu kompromise me Serbin, ne kanë sill zajednicën në Kosovë, ne kanë prodhu gjykatën speciale, tash në kanë qitë punë, po do të më marrë me gjykatën speciale, Kosova ka përfundu e gjykume, a ka qenë viktim në luft, e Serbia ka bo genocidin, po na po do të më shku atje me mbrojtu që kënë. Këto janë pasojat kryesore, proceset kryesore që pëndodhen tash në Kosovë. Të qeveria, po thu që në qeveria e tjetë zëndi mu, kush e ka përgjithsin për shto? Kjo mënual të këto tema, edhe të pozicioni. Për gjykatën speciale, një qeveri e tillë nuk është qeveri e cila menaxhon zhvillimet e mëdha dhe temat e mëdha. Po thoni kam qenë qeveri e cila kanë mu harru vjedhja thesarit edhe... Dëgjoj, qeveria në 2015-ën, thëjke që i ka 85 vota. Po, kohë lansacionit, demarkacionit... A na erdhen ke qëtu në qatë kohë? Po. Qka për të vynë 86 vota, kur janë drejtimin e gabuar? Edhe 90 më bo në drejtimin e gabuar janë. Sa dush në të bojnë vota? Pse? Sepse këta persona kryesor që i drejtojnë këto vota, që të sa do vota që të bojnë, a 70, a 80, a 90, është më rëndësi që ka jamojnë, qëfar drejtimi politikë zgjedhin. Ta shlaj qaku për dhe të Kosova du të me ndryshu kushtetutën. A pajtohen këta, mi u rikëthy që asaj zajednicës me kompetenca ekzekutive. Jo, se kemi pasë ndrimet në rrëta publike. Urna? Jo, nuk pajtohen. Pjesa me ma dhe spektit politik të këtyne partive tjera edhe ta KS edhe të PDKS nuk pajtohen. Ndëgjë, nuk pajtohen këto tash kur po e shtrëngon gjykata speciale. Pak mi u dhonë shpresa për negociata, për pazare, për... Apo menon të që se votujna? Qashtu që kanë qitë në shkrymin në dokument, qashtu njejtë të qesin në parlament të Kosovës. Okej, okay, atër qush me dalë për këtë... A janë qëta njerë që e kanë votu marveshën e 2013-ës? A o kryu që aty zajednica e ka njës me morë fund? Po. Po qëta njejtët brejnë? Atër qush me dalë... Qështë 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 me dalë për kësoj situate? Cëla është alternativa? Për kësoj situate politike? Prej kësoj qytetarë dhe dinë mas mirë qështë me dalë? Po ku e pandemisë? Na nuk... Kemi në medim tash me në mshelë, mërë në këtë ditve për karantinë, për shkak të rritjes në rëzbatë të infektuarve. Në ditët kur ishte fushata zgjedhore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe kur ishte ndodhte në praktik procesi zgjedhor, i ke pas ditët me numrin më të madh të infektuarve me COVID në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo nuk e ndali kombin amerikan me bon ndryshimet që i dohen për vetë vetën. Pjesa me madhe ka votu për mes posës, në sistem t'ilë nuk i kemë, para me do me votu në api posë, dhe me posë ka ndodhë, glau. Dhe gjatë, a i të shtu dhe kemi pas probleme me mbushë të shtu. Ta shti metodën du të me gjithë, me distancë, me masat të cilat do të ndërmeren, për me rujtë shëndetin publik, ti du të me gjithë mënyrën. Amerikantë nuk kanë thonë, po për shkak që po infektuhen ka 100.000 vetë në ditë, ka 100.000 vetë në ditë, kjo është shifër qaq dramatike, sa që ne i suspendojmë zgjedhjet. Jo,
Na kena me gjithë mënyrën që qytetarit mi adhonë mundësim. Që kjo është qasja politike adekuate. Të kombet demokratike që i bojnë ndryshimet në botë. Hajde, tash, edhe ne, nuk më shme thonë të qeveria e papërgjegjshme, Covidi ka shpërthy, kështu që nuk po zgjedhje. Se atëherë është edhe pak edhe konflikti interesit. Kjo qeveri kështu na i man Covidin 10 vjetë, nuk ka qef me po zgjedhje. Dhe më thonë, duhet në menun tjetër drejtim. Ka ndo mjetë të pëthojmë për vakcinë, se del vakcina mi bledhe vakcinëm. Ja, ja, vakcina. Vakcina e ka venin e vetë, zgjedhje dhe kanë venin e vetë. Bile vakcina ma e mirë, zgjedhjet janë në këtë rëzona. Cëla është garanca, po më pëlqen sonë dhe ki humori nivel. Po më bën konkurencë mirë, një zinë. Glauk, cëla është forma për me dojë pikse krizën në sotë që shkojnë në zgjedhje? Dheri më tani kemi sindrimet e LDK-s ka shijush edhe t'ju e ndaj LDK-s. Njëjtë në kohë kemi pas edhe ndaj PDK-s, apo ka ndryshu, se ju kemi pas probleme atë kohë me zotin Fazi, me zotin Veseli, tash kemi një lider tjetër të PDK-s. Shihet një afërsi e zotit Haradina, në reflektim ka shi deklaratave të tjera që i ka pas ndaj zotit Kurti, koalicionit edhe mashtrues. Ju jesin këto opcione. Ju jetë PDK edhe AK. A kishim me shku në zgjedhje me një marrëveshje me AK-n, edhe që shihim me zgjedhje problemin e votave? Sistemin kushtetuese kemi tillë. Në lëvizjen e pajtuar me Lajt Shakën, me këta bëjmë ndryshime kushtetuese. Edhe në kohë ndryshime kushtetuese ndryshojmë edhe parametrat. Në lëvizjen vetë vendosje ka... unë konsideroj... mendime të ndryshme, por të cilave ende nuk ju ka ardhë momenti për mu shprej në institucionet tona të brendshme, partijake, në mund që jenë me statut, si këshili për gjithshëm e tjera, sa i përket mënyrës se kur të vjenë momenti qeverisjes të ardhshme, qëfar formati me pas qeverisje ardhshme. Këtë nuk e kemi biseduar ende në kryesi, në këshilin e për gjithshëm, në trupat e vetëvendosjes, se nuk është momenti, është herët, është kalkulim i panevojshëm, i parakoshëm. Po, mendoj që do të ketë opinionet të ndryshme. Ta zëm unë, ma shumë i përkas mendimit që në qeverisin e arshme, lëvizjave të vendose do të me kriju një qeveri ma të gjërë. Ma të gjërë, jo një qeveri të ngusht, një qeveri të ngusht e veç vetë. Unë mendoj që do të me qenë ma e gjërë, edhe, le të themi, gjitha proceset që i kemi për para, prej gjykate speciale, mi përbalu ma letë, edhe ma mirë, për arsye se pasoja do tjenë për shtetin e Kosovës. Do tjenë për, se kjo nuk ka të bëj thjesht me disa individ, kjo gjykata speciale. Kjo do më thonë e prej shtetin e Kosovës, drejt për drejt. Pej mënyrës kërë është kriju, prej statusit që e ka kjo gjykat, hibride, gjysëm vendore, gjysëm ndërkombëtare, se linja jashtë e themelume pej parlamentit, gjyqtarë o prokuror nuk guxon me qenë pej Kosovës as shqiptar, në një gjykat shumë e çuditshme dhe hibride. Kjo gjykatë ka me kriju pasoja për Kosovën cila do të mi përbol dikush. E kjo qeveri është fort e papërgjegjshme që mi përbol. Po thot, na veç kena me marrë digitronin e televizorit, me lëshurë të kën, edhe me këshyrë qka po na akuzojnë aty. Që kjo është qasja e Abdullahutit, me digitron dorë. Cila është qasja e jote në gjajtë gjykatës speciale? Unë gjykatës i qasna me digitron televizorit. Aty shtë pajtuar, nuk ka ardhë, pri Vatikanit ka ndodhë arrestimet, ka qenë vizit tek nesë të kemi pa në mëngjes. Edhe në zyzë ditë se kemi pa deklaratat i ti. Qysh, për paras ma qysh e me zhjetë këtë situatën e gjykatën, sot se veni ju në pushtet. Qysh e vërësoni komentet, opinionet, unë tërtu një farë narrative këtu, se gëzimin matë malë dhe masë shumë t'i konvenon, në aspektin politik, levizit dhe ndosje, për arsimit, Bili Glauk, dërdan më dhisa ju akuzoj kozën fort, ta që këta e mëzu,
këta e më gëzu, dhe kjo e garantoni farë forme fitore, një gëzu mas shumëti. Ju vetëm Zoti Mulisaj, po dhe të tjerë, u nërtu një farë narrative, që gëzimi e maj madhë, në ditë në arrestimeve, ka ndodhe në vizën e dosë. Dhe pëse u harru që ju u arrestu dhe shkojnë në gjykatë, njërë për njerëzve, që është në hierarkinë vendimore, Zoti Recep Selimi. Si komentoni këto deklarata, që e një gëzu edhe ju përfitoni mas shumëti në aspektin politikë? Me thonë drejtën lëvizjave të vendosë se nuk po ka ku më morë me Dardan Mulliqaj. Aja ka kitë kohën e botës më morë me lëvizjën vë vendosë. Nuk në vakt më morë me Dardan Mulliqaj. Merën me procesit politike. Ani, merën me narrativën që më dërtu. Me narrativën. E ta është narrativa është kështu. Narrativa ka të bëj me mund të analizojmë pe i shumë dimenzioneve. Ma nërmenja që dimenzioni esencial është që shërdhëm dheri këtu. Në momentin që kjo harrohet, ne e kena hujë gjygate speciale. E para është kje, e dyta... Po nuk në azit problemin që është kemi orë dheri këtu, ka ndodhë. Ka ndodhë, ka ndodhë edhe divimi gjygatës. Edhe divimi gjykatës. Gjykata u kriju për më marrë me ndimet e dikmarit, sot ka deviju. Tu i harru proceset që shpovim këtu, po na përsëritëm. Kur të harrështi, qka të ka ndohë, edhe nuk në ledhë men, ty të përsëritët gabimi. E unë po du më mësë mëna, përsërit gabime. Qysh në ka ndohë? Ka dollë presidenti, ka bindë deputet e vetë, të ledhë kësë jënë kun hazër se ata s'ke posë që kam i bindë, se ata kanë posë shef që kjo me ndohë, që kjo gjukatë speciale që shtu, ata i kanë posë durë për pjetë pa ju thonë. Por deklaron Zoti Mustafa që është kohë për një këtë gjukatë speciale. A, tash, shëfetje tash. Dëgjë, lëte krokodilit nuk... Lëte krokodilit jenë papare. Zdjedin të këtë punë. Dhe me thonë janë kështu ndohë dhe nuk ki nevoj me pagu për ato. Masë të në gopët krokodilin. Se të shkon me pare Isa Mustafa ku me dita i kështit. Po masë janë pa pare i qëtë. Sa i përket gjykate speciale, këto dy forca e kanë themelu, deputetet që e kanë që dore në mojnë përgjithsin, e përgjithsin maj madhë është Hashim Thaçi. Pse kena ardhë këto? E dyta, kjo gjykate, mënyra se si o themelu, nëse e këshyrë statusin e saj, formatin, është themelu, është gjykatë e njashme etnikisht. është njashme etnikisht. Është të bashkuet Amerikës, e që është gjykatë i kriju me etnikisht njashme. Po, kështu kemi thëna në vitin 2015, pse nuk të ishim të gjithë, edhe me nalë këtë farë gjykatë. Bile një herë unala jo në qëshurë, po u qujë mala i vogël për me kriju 80 vota për mi bo, edhe u këthynë, rivotim gjykatë, në rëmëmen. Në votimin e dytë, Njerë kënë 73-4 vota, në votimin e dytë edhe 7 deputat ma shumë edhe u banën 80. Ndodhe që është ndodhe, tash, na prej atëherit Kosova, e ka qafën, si kërë me thonë, të vendosën në shpatën e Demokleut. Ashtë një shpatë që i rënë qafë Kosovës, pej kërë është themelu kjo gjykatë. Tash, ndodhe na këtë akuzat e kësoj gjykatë, a këtë akuzat e kësoj gjykatë. Nëse e ke një lajë ledzua këtë akuzën, nëse e ke ledzua këtë akuzën, 7-1 faqës që i ka. A këtë akuzat është shumë e rëndë. Shumë e rëndë është a këtë akuzat. Për shkak se, onë mendoj që ajo a këtë akuzë nuk ka të bëj me individet thjeshtë. Ajo a këtë akuzë, e projekton në zemër Tuçëkës, një ndërmarrje të përbashkët kriminale. Thuaj se kjo ka qenë qëllimi parësor i Tuçëkës. Kjo i kushton Kosovës. Me këto do të më morë dikush. Mujna me thonë tash pekëshyrum në televizor. Qa po thuaj ata? Qysh po mbrohen? Sa e ka pagu avokatin. Nuk, që të edhe shteti Kosovës e ka një përgjithsi. E qeveria Kosovës, Abdullah Hoxha të vishë dënë medalë, atje me thonë, kjo është drejtësi, na nuk përzihme në drejtësi. Po kjo është politikë, nuk e thjesht drejtësi. Kjo është edhe politike.
Nëse e lexon me vëmendje këtë akuzën, premisat e saj janë edhe politike. Janë edhe politike. Kështu që, tash sa të them, është mënyra që kemi ardhë të kallëzova, mënyrën që ka statusin e formatin kjo gjykatë të kallëzova, mënyrën që po sillet qeveria jonë ndaj kësaj gjykate, është e mjerueshme, kështu që tash po thu te, qysh mi a bo, mi shku mrapa këti kryeministri? Që thot, na du të me këqyra, du të me bo se hirë? Na du të mi shku mrapa që ti kryeministri. Po kjo është gabim? Kërkove, po kërkon, po kërkon bëmendje prej fillimit kër është një si ide gjykata speciale. Në regull, edhe sot kanë dalë të fjallë të juja. Në qoftë se këthejet mas 10 vjeti, kur kalon, këthejet prap kërkohet në bëmendja e pozicionit juj politik. Ku po thoni vetë e kanë bërë një farë forme deri këtu. Njëtin ku thoni është edhe politike. Konsiderojnë si një pozicionu mirë politikisht dhe mas 10 vjeti keni me shenë kryelartë në pozicion që keni sot për gjykatë speciale? Për me dasht, me përbalu këtë gjykatë speciale Kosova, me dasht, dhe me thonë, me... Këtë që është jashtë mu përbol dhe të na me këtë gjykat speciale. Mënyra e vetme për cilën i bjenë ma mirë Kosovës, i bjenë ma mirë vetë të akuzumëve, që janë në gjykat speciale. Qëtash? Edhe të tjerëve që kanë me përfundu në të ardhmen, në këtë gjykatë si të akuzuar, mënyra ma e mirë është na me pas një qeveri të fuqishme një qeveri, në aspektin kombëtar, në aspektin e legitimitetit, në dy, në aspektin e fitusit zgjedhjeve, edhe vullnetit qytetar, edhe një qeverisje e cila e mbron sovranitetin e vendit. Jo një qeverisje e cila thët, me Vučićin, me nëzi spret më taku, me vrapu e mi thuj kont, kënena drequni kë Vukčević-i krejt figurat mat njohra të politike sërbe dhe të drejtësi sërbe, thojnë, gjykata speciale është shërbyer mas shumëti me provat të cilat ja ka ofru drejtësia e Serbisë, institucionet e drejtësisë. E pikërisht e kemi se drejtësi Serbia s'ka hes, po institucionet e drejtësisë. Kështu që tash kur e kiti këtë konstelacion, në një rënon Serbia e cila nuk po nalet me ofanzivën e saj ndaj Kosovës, e cila vazhdon çnjohjet, e cila mburret se u kriju gjykata speciale edhe po punon me prova edhe me argumente të Serbisë. Edhe në anën tjetër të ekini qeveritë Kosovës, e dopt, helaq, nuk e din as votën e 60-ta e ka, e të hemarifi atje përfundojnë bërgë, nuk mërët me shty një legjë, 10 herë du të me votu. Edhe një qeverije cila është edhe e ligë, edhe kur përbol gjykatës speciale, thot, për bes, na po këqyrum, po jo, apo na veni mrapa, për, qysh me torë mrapa, për me këqyra, jo, pa për me këqyrë, nuk të erdha mrapa kur për besë. E pikërisht, çamuni me bosë të pripozitës, pripozitës opozitës. Është të qudi, e kemi një qëndrim të qartë prej Komitetit për punë të jashtme të dhomës përfasuzve. E kjo ka të bëjë me deklaratën që pat një shkrim të Daniel Serverit, për gjykatën speciali, cilë e konsideron që kjo gjykatë është një etnike, e pa drejtë, politike, dhe ka jurisdikcion të merret me krimet serbe, edhe me krimet serbe. E kemi, kjo është qëndrimi i fundit që vjen prej dhomës përfasuzve. Edhe kohë është total, edhe nga qeveria, edhe nga partitë, gjitha partitë politike. Tash, me këtë deklaratë, okej, deklarata juin atë kohë the, kemi thonë edhe na. Kjo është deklaratë tjetër. Është një raport si kemi një qendrim të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Ja, veç pak. Asnjë zyrtar amerikan, asnjë zyrtar i Bashkimit Evropian, asnjë zyrtar serioz në arenën ndërkombëtare nuk ka thonë që nuk bënë mu themelu gjykata speciale. Ketë jënë konë për themelimin e kësoj gjykata. Po, mirë po, tashë thot ka pos juridikcion. Ka pos juridikcion. Pse tash me dalë këta? Pse po dalin këta? Unë më nëjë që pse se përfunduan
Këtu, do më nashim thotë që Kadri Veseli, Recep Selimi, edhe ta shpushtuhen zërat që ta shqiu ka ronë men. Po veç, na kishë ronë men 2015-ën. Po bre, kjo, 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 A di që themelu? Ajo themelu, po është bua amandament kushtetus. është bua amandament kushtetus. Për atë amandament kushtetus, nështa nuk ka pas nevoj, sikur me thonë, me votu as lista sërbe, po sot nuk mundet më shpërbë pa listën sërbe. Nuk mundet më shpërbë pa listën sërbe. A pe kuptën? Dhe me thonë, është bë një farë, ka hinë dhëmëzorë, tash, edhe kur dënë me dollë pej dhëmëzorëve, ka mu të shkyjë diçka. Ki me dhoni pjesë diçka. Ki me hubë diçka. Qka me bo tash? E ke ishte të drejtën legjitime për parlajmërimin. Tash, ju thoni edhe vetë ndosja njëtë që është ndryshë për partive tjera politike, se përket ka uzë, sendrime dhe për të interesit. Kur thoni që na e këna sëllua dhe që ka së kanë sëllimi jonë politikë, Atëherë, po jo, breve, që ja kena shumë, se po ja kena, në bërë me dyshu shumë të dalimet me të tjertë, edhe me logikën të bërë me së politikën këtë vend, Në filozofi kjo quhet pozicion stoik, stoicist. Nuk jena nam pozicion e stoike, a vëdhen, do më thonë, na jena në vetë knatësin e refleksionit, a vëdhen, ose të qëlluarit. Na nuk jena nësë pozicion, na po thojmë, Kosova ka nevoj Këtë qëtu edhe jam pasojat mos implementimit vullnetit qytetarëve. Qytetarë dojnë tjetër qka. Ta është pse po blokohet që kjo? Duhet mi hop rrugë soj. Kur të implementohet kjo, kena me pas një qeverit mirë të gjërë në Kosovë, një qeverit fuqëshme, e cila javë mundësën realizimin e interesave qytetarëve. Po edhe Kosovë si shtetë, neve si republikë, për bollë gjykatës speciale, për bollë sërbisë, zhvillimi ekonomik, rikuperimi i gjendis ekonomike, pandemia, menaxhimi më i mirë me pandeminë, për këto ka nevojë Kosova, këto janë probleme bazike të Kosovës. Glau, këmë thafë Abdulla Hoti për kësyrë gjykatën speciale, vetëm prej digitronit, edhe po fatë që nuk përzim brejtësi. E një të kohë këndodhi arrestimi a Kyrugovës, dule Zoti Mustafa, tha kjo është politike. Dy standardi, okej, në rregull. E përmenim bëmendin, po të në teme pas bëmendin. E një të bëmendin këmja kërkullu juve dëndosës këtë vjenë koha të shohem finalizimin kësa i gjikate. Glok. LDK-ja qështë është, kër akuzot u që këja është punë e drejtsis. Kër akuzot në kretari i kresis LDK-s, do të mja kalu prokurorisë speciale. Kundër gjikatës nuk kini qemi që, ka qene dhe AK-ja, mirë për sot e ka një rol edhe një pozicion zotë Jaradinaj edhe krejt AK-ja se përket kësa i gjikate. Glok, që këshë me bo ndryshe? Mas pari, Ramushi është ka bëhet cirkus me këtë punën e lutjeve ndaj Abdulla Hutit. Për bispo. Që 30 kërkesa është ka ja parashtrën, kjo asë për 5 pare nuk e bën hesap. Kjo, që është kjo punë? Kjo një politikan serios nuk bën kështu. Duke villuar prej dialogut, jo nuk për në merë me veti, një farë vajtimi. Je pjallë të rativ. Po jepi alternativa, si ju s'kini shku në zjejë dhe dhe kini posti farë margjeshe me LDK-në. E deri të kjo du të më nëllë dialogu i Bruxellit, e kjo thëtë kush për të vetë ty. Po jepi alternativa. Kush për të vetë ty. Pse s'kini jepi alternativa. Qfar politikani kjo në qeveri je, nuk të vetë kërkush, e të në ditën vajtën. Jepi alternativa. Asë që du me LDK-në që vetëm, pëndërtu të ka uzë dhe shku në zjejë. Edhe bod një margjeshe. Pse s'pi jepi alternativa njerit? Njeri po kërkon alternativë. S'pi jepi alternativë sot Ramush Haradinajt. Ramush Haradinaj pazarin për dënë për pozit personale. Kjo nuk është parimore. Nuk është gjithë parimore kjo për Kosovën. Mi thora Ramush Haradinajt, a përbojna marveshjen t'ja mundësujna Kosovës vullnetin e qytetarve? Thëtë ju. Mi thora Ramush Haradinajt, për të gjithëm përra president e t'ja përdojnë me hypin këtë karik personalisht, a i thëtë po që votën të më vëresi. Kjo nuk është regullë. Kjo nuk është pozicion parimor, Fidan. Që shë dëmëdhon t'i pekqyrë vetën. Me këqyrën vetën e shakon kërë parlamentarën, Fidan. Me këqyrë vetën në në. Po, faktështë. Po, jo morë së tashë në studio që shtu të ti po bujnë a lafa. Nuk shqyrët mëre vetëja që a jetë u full.
Këshyrat Kosova, këshyrat Shtetari i Kosovës. A keni tentu bisedoni, na shta në për një momentum tri politik, s'më në pas këtë kërkesë, me sa dyne zotë Radinej ka këtë kërkesë për momentumin aktual politik, s'farë është. Për me qenë president. Nuk kemi qartë, se ka sharu as njerë që janë ndryshojnë pretendimet e zotë Radinej në momentum tri politik. Veç vetëm për këshyrat. Ska këtu, kur gjë për tej, kjo është dioptri egoiste. Po çkan çoftë? Në çkan çoftë po parazgjojmë, po gutem. Ky pozicion i tina mund të mëshëm vetëm për momentumin aktual politik. Për çka? Pozicioni, pozita prezidenti, po. Jo, ai vetëm për shfrytëzon që të le të themi brishtësinë e numrave që e ka Abdullah Huti me qeverinë e tij, i cili edhe vetë një farë marionete e tjetër kujt, për shfrytëzon zoti Haradinaj, duke e po që pa vetë vendosin këta edhe koalicioni PDK-n, LDK-MB nuk ju mjaftojnë votat për prezidentin. Tash kjo e ka nxonë mirë çat hapësir, edhe kuadër të kësaj teorisë të lojës në politik, pe bën çat lojën e vet. Lojën që këtyn e pi u mungojnë 5 vota. E çato 5 vota që pi u mungojnë, jav ka nxonë kryt, që është atë fjalla popullit, edhe pe lyp presidentin, po që kaq po shera mushi. Nuk po shë ma largë. Po menon që Kosovën e pështën, pse bëhet president. A nuk po din që këtë që ka mënët më bëhë është miqit plagës kryp. Që në qëfar gjendje jena qëtash, që shë jena të plagës, është me na qitë do kryp. Në plagë, qa që në një marë amushi me bëhë më bëhë president. Po dhe me shkun zjedhëna, prap kemi orë të pozicioni presidentit, prap të teme presidentit, prap kemi orë të një problem tjetër. Dhe mon nuk zjedhën problem. Presidenti nuk ka nevoj me qenë partijak. Kjo është ndrimi prej, me sa këtë e dhe vendosës. Jo, edhe pas zjedhive. Kjo është fryma e kushtetutës. Nuk është thjesht një qefi joni, një dëshire jona. Kushtetuta është e ndërtuar në qasi forme, që ty t'i kryen 80 vota duhet, në një rast kur ti më nësh me konë një mazhorancë me 70 vota, në që që zgjedhë president? Duhet me konë një farë konsenzusi për do figura të pavarëra, intelektuale, me shumë bagaj, s'ka nevoj me konë, për shambull, ja unë, ja heqë. Është gabem. Kështu e blokon Kosovën, kështu i blokon procesit politike. Lok, s'ka ndodhë me zikatën? Në thatë Abdullahoti pe këqyrë zikatën me digitron, për mes televizorit. Po, për besë është të ka thonë. Po, qa këshin me bo, në qoftë se vedendosja, në stohat shkojmë zjedhe, kemi përpresë në një vendim të gjikatë speciale, të gjikatë së kushtetuse, për votën e tema rifit, i kemi pozicion më në partnerët koalicionit, zotë jala gjenesë të një thatë doa otit ke marri rysh, theqe 30 herë, e ka përnajmru, nuk për merë për bazë, situatë ashtë të tjilë, zjedhet i kena ndirë, dashtë mas dashtë, ma nuk i pështonë ma, është që është jadhe vota, nuk jenë vota për president. Në rast që i fitoni zgjedhjet, çka kishin me bëu për gjykatën speciale? Me këtë të thotë, edhe me këtë pozicion sfori kemi sot, do të ndryshojë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Do të më ekzistojë një vullnet. Një vullnet politik edhe me bind vetveten që me Serbinë jemi në betejë. Me Serbinë nuk bën pazare, me Serbinë jemi në betejë. Kjo është luftë me mjete të tjera. Lufta po vazhdon me Serbinë, sepse kjo në gjendja në cilën jemi tash, na kam pru politikanë të cilët menojnë që duke u miqsu me Serbinë, shpëtojmë. Kjo është gabim. Kështu fundosemi. Se Serbia gjithmonë na konsideron si një tokë të cilën duhet me këthy, si një popull të cilët duhet me abo një qare, një zgjidhje përfundimtare. Qoftë mu bindë ata që do të me metë nërë Sërbi, qoftë me spastru, që shënë e ka bu në thë nëntën. Tash, qka do të me bu Kosova? Do të me egzistu vullneti politik. Kër egzistan vullneti politik, kime pas edhe prokuror të cilët e gjykojnë vëqicin në munges. Në munges. Aja është përgjithë si i krimeve në Kosovë. Që këtë vëqicin? Da, që ishi ka pas të rëllë kërëndë, mëre, po këjtë jënë qëtatë. Këjtë jënë qëtatë Miloševićit, për cilët Kosova duhet mi gjyku këta. Po thëmë si në sotë, si fitoni ju, kemi dhonë mundësin për gjysë, daj krimëve, të Aleksandrë Busisit, të Vica Dasisit.
Dhe gjo, vetëm si thot dikush që duhet të hap zyrën për ta. Mërë, kjo ka mungu në Kosovë. Që kjo ka mungu në Kosovë? Se ata në sësën. Në sësën neve të na onë, do më thonë, me marveshe politike, me negociota, me zajednic, me qënjuhje, ta është edhe ujmoni, aty në tavërnit negociotave. Ku dojna me dalë në kështu? Ku dojna nisna? Njerës të Miloševiqit, sëtë të konsiderohen faktur të poqës ty. Hinë shkonajnë shpine barë, drejt. Thu që është atje e në gjulli vetë, të cilin na du të me pritë me tepi atë kuqë. Po e është qaj Vuqi që është minister i Miloševiqit, që dulë në Mitrovicë Dveriut në vitin 2017, e tha Miloševiqit nuk o konë bashkëburri keqë. Po i ka dolë gabim diqka matematika, se Miloševiqit ka posë së të synimet mira, o konë patriot, o konë nacionalist sërb. Ata që është Vuqiqit. Po. Ujku vetëm qime ne ka ndru. Ujku vetëm qime ne ka ndru. Po, vete ti popullin për profesionin vete. Të ujkët. E ka ndru profesionin ujku. A vitë qime ne ka ndru. Dhe me thonë, na duhet me Sërbin, na jena mbetej me Sërbin. E ki kry parlamentore cili po kërkën, mos me dojnë me kalëzun për e mbarezat të Shqiparë. Po, më rëndë, ashtë të mjaftushme me një setim edhe dënim da ju. Da qishi për dele, po dhe, na... Qysh mi abo qarën Sonja Biserko se këtyne, qka e në ato, Natasha Kandisat e këtu, që kalëzojnë, thujnë, në Sërbi ka 16 vareza masive të mbushuna me shqiptarë. Që kë njeri pritet në shpit bardhë. Ka qenë pjesë e sistemit Miloševiqit. Kur bre një gjykim nuk ju bo në Kosovë? Kërkosh nuk pe... Pse? Ministri propagandës. Se prishet muhabeti Bruxellit prishet. Na i dhënohen ata, edhe ma mirë negociatat edhe, po ti po përfundon atje UÇK-ja. Apo përfundon? Apo përfundon shtobi për gjithë shumë UÇK-s? Tash komandant e zonave, ketë kanë mi morë. Ketë kanë mi përfundu në gjykatë speciale. E cilë është na, na vishë të këshyrë, hajde të miqasuhemi me Vuqiqin, zgërdihemi atje, mësë pi pëlqena i politikanit ndërkëmtarë. Kjo politik në ka mytë, kjo politik në ka fundusë, në ka prunë, u që këja me kunë më mbrojt atje. Ma Vuqiqi du të më mbrojt? Vuqiqi du të më mbrojt, kriminelli kryesor. Qështë erdhën dërin këtë momenta? Dinë me ma shpjegu dikush. Apo do t'i shkojna për mas Abdullahotit? Qështë po dhuti? Jo, Fidan, nuk shkojt kështë të kërkon. Glok, kemi një vendim të qeverisë edhe për një karantin të re të kërë ministrit të hotit, cëllën parlajmëroj, një karantin e re, një izolim totali për zhëtë shumë, ende, lise ka halu lizim për rikëmbi ekonomike, po se ka halu asë në lezim të dytë. Një parlajmërim tjërë, një vendim tjërë atë tokë, në këtë situatë që farë jemi, konsideronë që ka të bëjë me menazim në pandemis, ka prapavi politike, prapavi për mbajtë në kontrol mundësisë e protestave, të njësë prej gjikatë speciale, e derit e pak nësit e tjera qeveritare, kriza që e pretë këtë qeverit e ashme, apo është një vendimi tjilë të nëzërën që i ka të bëjmë me mrazim në pandemisë? Ja, protestat... Apo dhe zirët edhe në podujetë? Protestat kër dojnë me ndodhë nuk më nëshminol me masat qeveritare atë. Dhe me dhëmë, kër t'ju vje koha protestave, kër t'ju mushët qytetarve kupa, atër atë nuk ka kush që e ndalë me këse... Pse Armen Zemaj po merë vendim? Jo, vetëm të paknasia e qeverisë, po përflasëm në për gjikatën, ta shumë kemi vendim, kemi sëndrime për shtetë bashkëmët e Amerikës, për të nëzërën që një gjikatë një etnike, kjo është mesaj shumë i malë, që së më shminoj njerës të njësra me të ba medalë. Su Amerika po thotë, kjo është gjikatë një etnike, dhe është politike. Në të vërtit, këto e ka thënë një personalitet i shquar në shtetët e bashkuarat Amerikës, zoti Elio Tengel, i cili, dhe me thonë, edhe kur ka qenë qështja reciprocitetit të cilin e pat vendosur qeveria Kurti, ka qenë kundër Zotit Granel. Kundër Zotit Granel ishte, Zotit Elio Tengel. E, kur ju thëjshim ne që pëthot Elio Tengel, që kini drejt për reciprocitet, na thëjshim, e, kjo nuk është Amerika. Kjo vishë Elio Tengel. E ta është i pëthu Amerika.
A pse? Edhe ti ke evolu ka pak. Jo, unë s'te tha, mund të sa vetëm shoh ti kur jo. Jo, s'u di sa ti nis ti di se ndrimet e mia për reprezentetin. Sa ti më ka dhënë zonë se më të marrin vetë dosin. Kurëzu Albinin, edhe në kurëzu për mërzu Albinin tek. Ja bebe se Leo Tengels aty, ai është kryetori ulësh komisionin për politikë të jashtme. Ai nuk është i parancësh. Ai nuk është i parancësh. Ja Belia Tengels tek. Edhe ky shefi i televizionit tënd këtu. Ati sa të prëme berati, më sëftë se tani duhet me tjirë vinë 12 natës. Me ato e bërë një debat tjetër. Na hinë 12 natës e kusë u erë të me glavë. Tash, jo, tash Amerika po thëtë, tash qunë se krejt Amerika po thëtë Elio Tengel dhe krejt. Do me thonë, qëre, na është mirë më shmenë më herët, për dësene, edhe pej filimit. Prej filimit më shtrëngu, me pos drejtimin e qartë, qeverisës, komptor, politik, gjithë shkafit, mi a mundësu votën qytetarëve me themelit fort a një qeveri që është duhet, edhe më përbol me Sërbin, më përbol me gjukatën speciale, më përbol me Covidin, që kjo përna vynë qëtë raste. Glauk, po halujmë ka zedhën po dojeve, prej po dojeve me shku drejt Amerikës. Pritjet po dojeva, po cilësot e sikur një betej para zedhëve nacionale mes vetë vendosjes LDK-s edhe aktorëve të tjerë që mund të bëjnë koalicion në PD. Po, sporja ajo që dua ta them për PD-vën, këto zgjedhje në PD-vën konsideroj që janë të rëndësishme në nivel nacional. Pse? Jo vetëm për PD-vën. Pse nacional? Pastaj vim të çështjet komunale shumë shpo. Okay. Jo. Unë konsideroj që ashtu që është nga ka orë demarkacioni me malin e zi. Me malin e zi. Ka me nga orë demarkacioni me Sërbi. Po paralemre në malin të teritorit të podujeves? Edhe kjo, po për një 2-3 vjetë, për një 2-3 vjetë, mundet me ta orë demarkacioni me Sërbi. Edhe kejta i brezi lopit, ajo me Sërbi në kufizuhet. Që aty është kufiri i Kosovë-Sërbi, e rrok një brez kufitar, i cili është, për shambull, 200 kilometra. Unë konsideroj që shpejtim bulishi, na nevojitet, jo veç po dujeves, po Kosovës më përgjithsi, me qenë kryetar i lopit, edhe nga që kjo aspekt nacional. Kjo është shumë ma tepër se dëmon punë e kanalizimave, rrugve, infrastrukturës, shkollave, që shko me bo arsimin, që shko me bo dëmonë senet tjera, që shko me hik nepotizmin për atyjit, që shko me luftu këto ketë që a i kalon njën pasuja të agim veliut. Do me thonë, unë konsideroj që mas pari është i rëndësis nacionale, jënë zgjedhet e 29 nëntorit. Nëse e kemi shpejtim bulicin, është tjetër të regim. Nëse e kena në gjmiun i cili është eksponent i agim veliut, kur të vjen ajo puna e demarkacionit, kur të vjen me rejt pyka pykën, mozo ma keq, nëse është një kryetar me vegza të agim veliut. Mozo ma keq për neve, jo për lopin, për Kosovën o mozo ma keq. Që kjo është aspekti i parë? Aspekti i dytë, unë mendoj që edhe prej, nëse doni ta shikoni prej kësaj anës zgjidhjes problemeve komunale, ma mërmenja që profesori shpejtim është i duhuri për lapin, sepse ai është zotu për para qytetarëve të Kosovës, dhe ai që është në vetë vendosje, o vërtetu që i ma zotimet, se ju e keni po prej Albinit, e derit e ministrat më ranë, që shi kanë mojtë zotimet e tyre. Ajo ke kohë shkurt, po drejtimi i zotimeve ke qartë. Zotimet e shpejtim bulliqit janë, për PD-vën. Mi dhonë fund, qasoj trashëgimie të keqe dhe kriminale të agim veliut. Të agim veliut. Prej nepotizmit e tenderave, që dihet fort mirë pej qytetarëve të lapit, pej kujt merrem, pej 2-3 njerëzve që merren në lap. E deri te ajo se si ndodhë që rruga të ndërprehet asfalti bashkë te një shtëpi që nuk është me agim veliun,
edhe me Nexhin, kjo ka me ndryshu, kjo ka me qenë qytetari barabart, për Podujevën, për qytetarët e Llapit. Kështu që ka me pru një qeverisje, e cila qashtu që shupo në nivelin qëndror, ka me po edhe në Llap. Por edhe pej aspektit komunal, edhe pej asojt Kosovës, dhe brezit kufitar me Serbin, fort në nevojitet, kjo është njeriu i qëlluar në kohën e duhur. Po këthejmi të zhjedit në Amerikë, sa e pritet edhe pse hit vendoset me hi olin për Bidenin? Qëka ndohet? Cëllat jenë prapa skena? Ka pas prapa skena, diska pozicione tjera të politikanve? Qëka ndohet që hit olin publikisht hera e parë në Kosovë një pozicionit tjilë? Të edhi cëllën kalumen në Bamendje, këni qenë kundur interferimeve dhe pozicionit partive politike të Kosovës në zhjedit në Amerikë. Ne menojmë që shteti Kosovës, qeveria e Kosovës, institucionet e Kosovës nuk bën më përzi në zgjedhjet e Amerikës. Nuk bën më përzi Abdullah Hoti, se Abdullah Hoti aktualisht është kryeministër. Ai fol në emër të Kosovës. Albin Kurti tash fol në emër të vetëvendosjes, se o kryetari vetëvendosjes, se është dhunë për kryeministri. Tash kjo një dallim i madh. Vetëvendosja është në për institucione supranacionale, partive politike, grupacione globale të... Nga Gimbeliu, këmë shumë. A Gimbeliu, po më thotë këtë lopi e dinë që po genjen, nga u kënë juvë ca. Serizisht, nuk jam të... A Gimbeliu, këtë lopi e dinë qështë e ka qeverisë komunën. Edhe Agim Veliu du të mi thonë, kur edhe Skëndera i ka ndryshu, s'ka qare pajarë dhe rënje e Llapit për me ndryshu. S'ka me me të kërkush asë një komunë pa ndryshu në Kosovë. E njeriu i cili ishte kryesori për mi avon fundin qeverisjes të mirë, të Albin Kurtit, kontributin kryesore ka Agim Veliu i cilin në bashkunim me Hashim Thaçin, tjetëri duke ja bo votat për mocion, pra kjo Agim Veliu duke ja bërë për mocion, kjo tjetëri Hashim Thaçit duke shku mi mledhë votat e Haxhi Shalës, atje në gjysë natës të i njerit në shpe, e të marifit, të jashtu gjykimin e vendimin e prerë të gjykatës, këta dy ishin kryesortit pse ju dha fond një qeverisje të tillë. E tash Agim Veliu, njëherë do t'i japim fund këti në Llap, me 29 vjetor, e pastaj do t'i japim fund Agim Veliu të në qeverit të Kosovës. Po, pe kryme për Podujevën. Zot Veliu për i bëjftes, nëse doa nesër mundet më ardhë live për krejtë për pretendime, më ardhë në bala fasun emision. Pas ko qa jena e hesë, qka ka me ardhë më, ata qëtëtar të Llapit e din, qka ka qenë Agim Veliu në Llap? Glauk, po këthejmi të zgjedhjet në Amerikë, pozicioni i uj edhe hitolin. Thatë prapë, më në vejtë ta prapë askena, thatë që nuk bon më përzi institucionet, por partit politike një farformi jep të drejtë pozicion. Partit politike janë të lira me dhonë mendimin e tyre. Për shembull, a thëtë LDK-ja është në grupin e partive populore evropiane, në PPE. A thëtë? Po, është antare. Shë partija e parë, faktikisht, po, në Kosovë. Së ta shenë djanë thane LDK-ja edhe... Mënët me dalë, Isa Mustafa, si kryetari LDK-s, me thonë, fitoria e një partije si motër, nga PPE-ja, është nevojshme dhe na e përkrahim. Qështë të mërët me thonë? Isa Mustafa, edhe nuk ka gjithë keqen këtë punë, se të cila parti politike mërët më pozicionu. Po, Abdullah Hoti nuk bënë me thonë, se aj do më dhona atëherë fletë në amën të Kosovës. Edhe nuk është mirë Kosovën me përfshinë këtu, do më dhona të qeverinë, institucionet, po Albin Kurti, sa dhe ushtranë detyren e kryetarit të partis më të fuqishme në Kosovë, e cila do t'i fitej zgjedhjet, dhe po, kjo që jemi pozicionu me Bidenin që thëti all-in, kjo nuk ka bastore, kjo nuk ka bast. Pa jes, po thëmë, bastës është, bastës po, është loj, kjo nuk edhe është politika, po, edhe politika është dhe basu me bi i pokerin. Kjo është
për shkak që na mendojmë që kjo i bën mirë Kosovës. Glauk, ishte knasi... Belenashti jo veç Kosovës, po dhe botës. Po, ma mirë i bën. Ishte knasi mi pas në emision, ora 12:15 minuta, kështu që... Falenderit shumë. Edhe unë ty fort falenderoj. Ishte knasi mi pas në emision. Patriota kishte krejt se vërgjë emisionit për sonë. Jurej, noat mirë, zëmë njëra andrat mira, i loat takim prap njësër si donat, prej orës 10 i zyus. Deri njësër, me thonë bafshë i sefës, po thonë, pëse i dheti, zotë i hajrën bafshë dhe 20 ditë. Natën i mirë, Patriota.